Mirëpo edhe këto filmat janë tepru, edhe futbolli është tepru, edhe tash ne, kur të shofim, harrojmë se aty kemi fmi. E tash i kemi bo disi normale. Ata filmat me turqe, a, a selam nuk japin e ti. Bire, selamun alejkum thonë, iyi akşamlar, iyi çarşamlar, hajde, kurkun hiç. E tash çka mësojmë ne pi, pi ati filmi, mësojmë fejna. Nuk mësojmë fe. Çka mësojmë? Gjuhën. Po në qoftë se edhe gjuhën e mëson një farë gjuhe dashurisë atë gjuhe të vrasjeve, gjuhe e dezertimit, kjo ka ik atje, ai ka ik këtu. Unë po e përmenda me një vend, shumë interesant o kur, si ndodh kjo? Ai, ai filmi, kur ta marrë. Një gruje, Ka punë me 7-8 burra, me 10 burra në film. E keni pa në film si? Secili do ta marrë, atë në fund ajo vdes asnjë s'e merr. A më e keq jo se në 200 epizoda i kena pa se kush ka me e marrë, edhe në fund asnjë s'e merr. Edhe ne demoralizohemi, ja nismi me kajtë se ta kish marrë ki ma mirë, ose ta kish marrë ki, bëjnë ndër me të veti problem. E çka bana me këtë, çka mësum prej ati, prej asaj, çka mësum? Asgjë s'ka mësum. Vallahi asgjë, vetëm se fitne, vetëm se fesat, vetëm se imoralitet e kështu me radhë.